Përshëndetje, po japim lajmet flash. Zëvendës Kryeministri i Kosovës, njëherë është Ministri i Drejtësisë, Hajreddin Kuçi, ka kthyer në qeveri për ta përmirësuar projekt ligjin për Agjencinë Kosovare për krahasimin dhe verifikim të pronës. Kryetari i Komisionit për Legjislacion Arben Gashi ka bërë thirrje kuvendit që mos ta miratoj këtë projekt ligj, pasi sipas tij ligji ka komplikime dhe përmbajtje të fortë antikushtetuese. Grupi organizatave të shoqërisë civile dorëzuan sot në presidencën e Kosovës peticionin për ndryshimin e projekt ligjit të amnestisë, i cili përmban mbi 12.000 nënshkrime të qytetarëve me kërkesën drejtuar presidentes për kthimin e këtij projekt ligji në kuvendin e Kosovës. Me këtë rast, presidentja Tifete Jahjaga, duke vlerësuar angazhimin dhe rolin e shoqërisë civile në Kosovë në procesin e demokratizimit të vendit, tha se do të marrë parasysh shqetësimet e paraqitura përmes peticionit dhe theksoj se do të veproj në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi. Gjykata themelore në Prishtinë shpalli sot verdiktin final për rastin Blaca 3, ish agenti i vetë shpallur i Shikut Nazim Blaca, u dënua me 4.5 vjet burg. Më parë, prokurori rastit Mauricio Salustro kishte kërkuar dënim minimal për Blacën, me arsytimin se ai ka qenë dëshmitar bashkëpunues në rastin Blaca 1 dhe Blaca 2. Avokati Blacës, Osman Havoli, ka thënë se edhe mbrojtja pajtohet me kërkesën e prokurorit. Blaca ka pranuar se ka vrarë në vitin 1999 i Bush Klokoçin, duke thënë se nuk e ka ditur se kush ishte ai. Kryeministri Kosovës Hashim Thaçi, i shoqëruar nga Ministri i Transportit Fehmi Mujota, vizitoi segmentin 7 dhe 8 të autostradës Vërmic-Prishtinë në zonën industriale të Prishtinës, me çrast të bëri inspektimin e punimeve që janë duke u bërë në këtë projekt kapital infrastrukturor të Kosovës. Kryeministri Thaçi tha se ky është projekt i Kosovës evropiane, nga i cili do të përfitojnë qytetarët. Punimet në këtë autostrad pritet të përfundojnë gjatë këtij viti, ndërsa zyrtarët paralajmëruan edhe fillimin e autostradës për në Shkup. Lëvizja Fol prezantoi sot të gjeturat e raportit Indeksi Transparencës mbi nivelin e transparencës së institucioneve të nivelit qendror, lokal dhe ndërmarrjeve publike në Kosovë për vitin 2012. Sipas këtij raporti, zyra e kryeministrit, Agjencia kundër korrupsionit, disa ministri dhe institucione të tjera vazhdojnë të jenë të klasifikuara në listën e institucioneve të mbyllura. Ministrat e financave dhe zyrtarët e bankave qendrore të 20 ekonomive kryesore dhe atyre në zhvillim kanë filluar një takim dyditor në Moskë. Bisedimet pritet të fokusohen në ndalimin e kompanive të mëdha që të zhvendosin profitet e tyre në vendet ku konsiderohen si streh taksash. Takimi i Moskës është gjithashtu pjesë e përgatitjeve për një samit të G20-s që do të mbahet në shtator në Moskë. Moti sponsorizohet nga Ex Lëng Frutash. Mbi vendin ton përmban moti kthjellët, temperaturat po lëvizin rreth 30 gradë Celsius. Për më shumë informacione, vizitoni faqen tonë në internet rtv21.tv. Miru pafshim.